noapte și zămra, floriaște flori brânda. Dar
nuk e bëra në fillim, do ta bëj tash. Falenderoj shumë televizionin Dukagjin që më bëri këtë ftesë speciale dhe që un jam shumë e lumtur që jam me gjithë juve këtu të Pejës, me gjithë kolegët e mi artist dhe i uroj suksese të mëdha këtij televizioni. Sepse jeni televizioni vetëm këtu që tregoni këngën e vërtet popullore shqiptare. Dhe unë sot jam emocionuar pa fund, pa fund duke dëgjuar këto perla. Dhe një vit i ri mbar për gjithë shqiptarët kudo që janë, në të gjitha trevat ku jetojnë ata dhe në diasporë dhe kudo. Ju puth, ju përqafoj të gjithëve. Do